Kjo më kujton me një thënie të profetit, bekimet e Zotit që është mbi të, e pyetën o profeti Zotit, çfarë thua për njërin i cili rrin larg njerëzve dhe tjetrin që përzihet në njerëz? Tha, një besimtar që rrin me njerëzit, shoqërohet me njerëzit, është shumë më i mirë sesa njëri i cili veçohet në vetë dhe adhuron Zotin. Kështu që fundi a fundit mesazhi për kë ka ardhur për njerëzit, kështu që ne duhet të jemi me njerëzit. Jo vetëm le të themi në mesazhet fetare, po ne duhet të jemi me njerëzit edhe në mesazhet sociale, edhe në le të themi në momente kritike që kalon shoqëria, siç ishte për shembull rasti tani i krizës, pavarësisht se kriza ishte në Rusi, Ukrainë, po faktikisht u ndjen gjithë botën, siç ishte rasti i pandemisë, ajo faktikisht u ndjen tek çdo njeri. Misioni jon është të hapim le të themi ato dyert e shpresës tek njerëzit. Pra t'ju tregojmë se s'ka mbaruar gjithçka dhe se mëshira e Zotit është e madhe dhe se planet e Zotit janë mbi planet e njerëzve. Sado që të mundohen njerëzit na e prishin jetën, na shkatrojnë jetën, ka një Zot lart i cili sheh gjithçka, i cili mbi gjithçka dhe plani i Zotit do të shkojë në vend pavarësisht se çfarë bëjnë njerëzit. Pra qëllimi është të hapim derën e shpresës tek njerëzit. Njerëzit mendojnë mirë për jetën, sepse unë besoj se gjithë ndryshimi fillon tek mënyra e menduarit. Në momentin që njeriu i mendon gjërat mirë, punët me shpresë Zotit gjithmonë kanë bërshkuar mbarë mirë. Dhe në momentin që njeriu i mbyll gjërat, i mendon gjërat keq, edhe sikur të jenë punë duke vajt mirë kanë bërshkuar keq. Kështu që si më thënë, le të jetë inshallah me shpresë Zotit. Pra, ky emision një moment që njerëzit të çelën, një moment që njerëzit të shohin dritën e Zotit dhe unë besoj që ka për ta dhënë efektin e vet.